Festat e nëntorit janë simbolika e lirisë për mbar popullin shqiptar kudo që ndodhen. Ato festohen nga shqiptarët në çdo troj apo vend ku jetojnë. Të 109 vjetor, atmosfera festive në qytetin e Durrësit nuk paraqitet shumë entuziaste. Përveç disa aktiviteteve shkollore që u zhvilluan, asnjë element tjetër nuk ngjall alegri festive. Dekorimet në qytet janë pothuajse minimaliste, të cilat nuk të zgjojnë asnjë dëshirë për të festuar denjësisht këto festa të mëdha të kombit ton. Të pyetur për kamerën e televizionit ton, qytetarët durrësak shprehen emocionet jo të mira në lidhje me pasqyrimin e festave të nëntorit. Asi jo qirënota, qirënota më të me kalu, po kështu të rrimë në të keqin qaqin. Sa në që mirë është, ka atësa të gëmën e shumë mirë. Nuk e ndjejmë në regullë, se ndjejmë në regullë, sa ishin qeveritarët atje, së folin asë një, ene, a kanë qëtë që gjëja koti, gjëja koti, historie koti, gridje flamurit a koti. Se mos presidentit i takote, jo kriministit, po presidentit, që duhet të amate një fjallin për 28 nëndori. Si gjithmonë, me fukaralik, jo mirë, nuk mirë. Shumë keqë, s'kejme zhulek. Duke park të atmosferë, natyrë shumë lindë pytja, a e kishë menduar dhe një rilinca shqiptarë që do të dhinë të dita që kontributit tyre nuk do të vlerësohej sa duhej.